Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, falemderit përëndi. Falemderit o Zot. Falemderoj në emër të Jezusit. O, atë që fshi bekuar jetë e mot. I shenjit është emërit o përëndi, i shenjit, i shenjit. I shenjit o Zot. Ne povim tani në prezencën tënde Zot. E të falemderojmë në emër të Jezusit, birit tënë të vetëm, që na mirë pret o Zot. Çdo herë, dhe në çdo kohë, Zot, ti je i gatshëm. Haleluja, për të na dashur, për të na mirë pritër, o Perëndi. Për të na bekuar, o Zot, falemderit. Falemderit, haleluja, haleluja. O, sa i mirë është e mërit, o Zot. O, sa i mrekullushëm është e mërit, o Perëndi. O, sa i shenjt është e mërit, o Zot. Haleluja, haleluja, falemderit. E qëfar kemi merituar ne, o Perëndi, që ti të na duash, o Perëndi. Që ti të na bekosh o Zot, që ti të na japësh, që ti të sigurosh për neve Perëndi. Faleminderit. Ne nuk kemi asnjë merit o Perëndi. Halleluja, halleluja. Faleminderit. Faleminderit për emrin tënd. Faleminderit Zot për fuqinë tënde. Faleminderit Zot për lavdinë tënde. Halleluja. Ti jemi mirënjohës ty o Zot. Halleluja. Ta adhurojmë Zot, ta adhurojmë. Halleluja. Dua të lavdëroj o Zot, sepse ti më ngritë lart. Dhe nuk i lejove armiqët e mi që të tallen me mua. O Zot, Perëndia im, unë të kam klithur ty dhe ti më ke shëruar. O Zot, ti ke nxjerr shpirtin tim jashtë Sheolit, më ke mbajtur gjallë që të mos zbrisja në grobë. I këndoni lavde, Zotit, ju shenjtor të ti, dhe kremtoni shenjtrinë e ti. Amen, amen, këto janë disa vargje nga psalmi 30. Haleluja, falemderit, falemderit. Letë bashkohemi të dashur vëlezër dhe motra. Letë bashkohemi së bashku. Haleluja, për t'i dhënë lavde Perëndis, për t'a adhuruar atë. Haleluja, haleluja, falemderit. Falemderit, Zot. Faleminderit. Letë i themi Zotit bashk, faleminderit. Haleluja. Faleminderit Jezus, faleminderit Jezus, do të falenderoj, do të falenderoj ty o Zot, do të falenderoj. Do të falenderoj ty, o Zot. Faleminderit Jezus. Faleminderit Jezus. Do të falenderoj. Do të falenderoj ty, o Zot. Do të falenderoj. Do të falenderoj ty, o Zot. Amen, amen, amen. Mirë se keni ardhur të dashur vëllezër dhe motra. Mirë se keni ardhur në këtë takim të radhës së bashku përsëri. Është privilegj, është shumë privilegj nga Perëndia ynë i gjallë që të vim së bashku në adhurim, të vim së bashku në lutje, të vim së bashku për të festuar emrin e më të lartit, emrin e më të shenjtit, birit të Perëndisë, Zotit ton të gjallë, Jezus Krishtit. Halleluja, halleluja. Është e pa imagjinueshme. E ne nuk mund të artikulojmë dot me fjalë, e ne nuk mund të shprehim plotësisht se çfarë ai ka bërë për neve, se çfarë ai ka bërë për jetët tona. Haleluja. Ndërkohë që ne ende ishim mëkatar, ai shkoi në kryq dhe pagoi për neve me jetën e tij. Haleluja, faleminderit. Faleminderit. Faleminderit Zotit për secilin nga ju. Haleluja, faleminderit. Faleminderit që keni vendosur që këtë kohë t'ja përkushtoni Perëndis, që në këtë kohë të jemi së bashku në këtë takim. Qofshit bekuar ju dhe shtëpit tuaja, qofshit të bekuar ju jetët tuaja, familjet tuaja, edhe çdo gjë që ju përket juve. Qoftë bekuar emri i Zotit për mikishën e ti,
që e blevi me gjakun e ti të shenjt. Haleluja! Qoft bekuar Zoti I cili na ka dhënë premtimin dhe ai është besnik. Haleluja! Dhe ai e ka mbajtur. Haleluja! Deri në fund atë çfarë ai ka thënë për mua dhe për ty, për popullin e vet. Haleluja! Faleminderit! Faleminderit! Letë lutemi për para se të fillojmë këtë kohë të bekuar së bashku. Haleluja! O atë I dashur, në emrin e shenjtë Jezusit në t'japim ty lavdi. Në emrin e Jezusit, në lutemi tani dhe kërkojmë hirin edhe mëshirën tënde. Në lutemi dhe kërkojmë frymën tënde të shenjtë tani. Haleluja! Në udhëfiqë Zot, haleluja për tek e vërteta jote. O Perëndi, lutemi. Lutemi, o Zot, preki zemrat tona, Perëndi. Preki zemrat tona dhe na bëj me dije, Zot, të kuptojmë akoma më shumë nga hiri dhe mëshirat e tua, nga dashuria jote, Zot, nga thellësi dhe lartësitë e tua, nga gjerësitë e tua, Zot. Haleluja, nga pasuritë e tua të pashtershme, Perëndi. Haleluja. Ne duam njohuri, Zot, nga ty. Ne duam Perëndi urtësi edhe mençuri nga ty, o Zot. Ne duam një prekje të re sonde. Ne duam zbulesë të re. Ne duam të dëgjojmë zërin tënd, Perëndi. Ne sjellim, o Zot, meraqet tona. Ne sjellim zemrat tona. Ne sjellim mendjet tona, trupat tan, Perëndi. Haleluja. Ne sjellim frikrat tona, o Zot. Dhimbjet tona, barrët tona, o Zot, I sjellim tek ty e t'i japim ty, o Perëndi. Ne nuk mund t'i mbajmë, o Zot, por ti po, o Zot, faleminderit. Haleluja, bekoj me emrin tënë në emrin e shenjtë Jezusit. O, haleluja, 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 lutem që ti do t'na flasësh sonde, lutem që ti, o Zot, do t'na ndriçosh, o Perëndi. Haleluja, haleluja, lutem, o Zot, mos largo dorën tënde nga ne, frymën tënde të shenjtë, mos na e hiq, o Zot. Haleluja. Na mbro nga I ligu, Zot, sepse kemi nevojë. Pa ty, o Zot, pa ndihmën tënde, pa mbrojtjen tënde, pa bekimin tënd, pa frymën tënde të shenjtë, pa fuqinë tënde, ne jemi fare për kot dhe jemi për të hedhur teje, Perëndi. Ndaj të lutem, Zot, ne kemi pritje vetëm për teje. Sy tanë janë drejtuar tek ty, o Zot. Duart tona, Zot, drejtohen tek ty, o Perëndi. Ne kemi pritje vetëm për teje, Zot. Faleminderit, ne vrapojmë tek ty, ne strehohemi tek ty, o Zot, ne gëzohemi në praninë tënde, Perëndi, ne gëzohemi me fjalën tënde, Perëndi e ynë, haleluja, ne gëzohemi me veprën tënde të kryqit, ne krenohemi me ty, me emrin tënde, Zot, edhe me kryqin tënde, Zot, dhe me asgjë tjetër, Zot, asnjë vepër jona nuk vlen, o Zot, haleluja, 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 për gjetur aprovim tek ty, o Perëndi, asgjë, o Zot. Haleluja, përveç kryqit tënd, o Perëndi, faleminderit. Haleluja, haleluja, qofsh bekuar jetë mot, në emër të Jezusit. Amen, amen, o Zot. Haleluja, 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 faleminderit. Unë do të përpiqem të dashur vëllezër dhe motra sonde të ndaj diçka të shkurtër me juve, që më duket se shumë serioze. Unë kam folur edhe herë të tjera, nuk më mend mirë, nuk e di, ndoshta 2 apo 3 herë, dhe mbi këtë temë, mbi cilën ne do të përqëndrohemi sonde, është folur kaq shumë, por me sa duket, ka akoma nevoj që ne të përsërisim dhe ti ripërsërisim gjërat për të parë nga afër edhe për të ndriçuar edhe për ta për të shkuar tek fjala e Zotit dhe jo tek opinioni ynë dhe jo tek mendimet e njerëzve, sepse mua më duket se është një moment shumë I rëndësishëm edhe kjo është një gjë shumë e rëndësishme. Ajo çfarë unë duhet ju them juve është se ka vetëm një vend ku mund të jemi në rregull me Perëndin. Dhe ky vend është vetëm Jezus Krishti. Asgjë tjetër dhe askush tjetër. Dëgjojeni mirë këta. Kohët e fundit, kanë dalë disa
teori në qarkullim dhe kanë dalë disa njerëz të cilët janë duke predikuar veprat në vend të ungjillit të hirit të Krishtit. Dhe gjithë java që kaloi deri në momentet që po flasim, unë personalisht kam pasur sulme të ndryshme sepse nuk kam rënë dhe nuk mund të bie dakord që ungjilli të hirit i Krishtit ti shtohet edhe diçka tjetër. Në të vërtetë, këto njerëz janë duke e lexuar Biblën edhe duke na sjell mjaft vargje biblike si parafabrikate të para caktuara edhe janë duke na i përplasur përpara edhe janë duke thënë, shiko se çfarë thot Bibla. Unë po ju them, të dashur vëllezër dhe motra, qysh në fillim, keni parasysh se fjala e Zotit thot që fjala e Perëndis është e gjallë, është si një shpatë e mpret me dy teha, që depërton thellë deri në ndarjen e palcës nga kockat. Mirëmbrëma të gjithë dhe mirëmbrëma, nuk jam përqendruar për të përmendur emra, mirëmbrëma jeni të çmuar që të gjithë, ju dua me dashurinë e Krishtit që të gjithëve, jeni të mrekullueshëm, jeni vepra e mrekullueshme e Jezu Krishtit. Haleluja, jeni të blerë me gjakun e Jezusit. Haleluja, falenderit Zotit. Pra isha duke thënë që fjala e Zotit, Bibla, nuk mund të lexohet si gjithë librat e tjerë. Nuk është një roman, nuk është një komedi, nuk është një poezi, nuk është si një nga librat e tjerë në raft, edhe ne e marrim dhe lexojmë ashtu rëndom. Jo kushdo e lexon, edhe e kupton, edhe e përçon ashtu siç duhet Biblën. Por ka disa njerëz të veçantë që mund ta bëjnë këtë. Dhe kush janë këto njerëz të veçantë? Janë të gjithë njerëzit që Jezus Krishti ju ka dhënë hirin dhe mëshirën e tij, ju ka dhënë frymën e tij të shenjtë, ju ka dhënë frymën e dallimit, frymën e zvërtetës, me cilën ne operojmë edhe kuptojmë gjërat. Edhe i hetojmë të vërtetat e shkrimit dhe i jetojmë të vërtetat e Perëndis. Në të kundërtën, nuk mund të kuptojmë asgjë nga shkrimi i shenjtë nëse nuk nisemi nga fryma e shenjtë, por nisemi nga fryma njerëzore apo nga i frymë tjetër. Është e pamundur. Letë shikojmë fjallën e Zotit pa humbur kohë. Tek Romakët 5, në kapitullin 5, pra në dy vargjet e para, thuhet kështu. Ju lutem dëgjoni. Të shfaqësuar pra me anë të besimit, kemi paqe me Perëndin në përmjet Jezu Krishtit, Zotit tonë. Me anë të cilit, edhe patëm në përmjet besimit, hyrjen në këtë hirë, në të cilën qëndrojmë të pa tundur dhe mburemi në shpresën e lavdis së Perëndis. Jemi shfaqësuar në përmjet besimit, dhe në përmjet besimit, me cilën u shfaqësuam, kemi paqë në Perëndin, në përmjet Jezu Krishtit, jo në përmjet dikuj tjetër. Në përmjet Jezu Krishtit, jo në përmjet nëj veprimi tjetër apo nëj personi tjetër, por në përmjet Jezu Krishtit, si fjala e Perëndis thot, në përmjet Jezu Krishtit, Zotit ton. Me anë të cilit edhe patëm në përmjet besimit, hyrjen në këtë hirë, ne kemi hyrë në hirën e Perëndis,
por si kemi hyrë në përmjet besimit me anë të Jezu Krishtit, thot fjala e Perëndis. Dhe në këtë mënyrë ne qëndrojmë të patundur dhe mburemi në shpresën e lavdis së Perëndis. Me këtë mburemi, por ja që tani ka ardhur një kohë dhe disa njerëz po na thonë që janë veprat, jo vetëm besimi. Saktësisht çfarë janë duke predikuar, eksaktësisht është, okay, jemi dakord, jemi shpëtuar nëpërmjet hirit, por nga momenti i shpëtimit, edhe tani dhe në vazhdim, domosdoshmërisht duhen veprat tona, sepse pa vepra besimi është i vdekur, thon ata, dhe këtë ne e gjejmë në librin e Jakobit, thon ata. Ky është argumenti i tyre. Se si qëndron e vërteta, me sa mundemi, ne do të përpiqemi që të ndriçohemi, ne do të përpiqemi që të afrohemi tek fjala e Zotit. Për ta parë, a është me të vërtetë kështu? Apo si është? Apo dikush kërkon që të na ngatrojë? Apo dikush kërkon që të na hutojë? Apo dikush kërkon që të na vendosi barr të ligjit mbi shpinë? Leta shikojmë. Letë shikojmë. Përsëri, këtu ku jemi, tek libri i Romakëve, tek kapitulli 9, do të lexojmë nga vargu 10 deri në vargun 16. Dëgjoni. Dëgjoni me kujdes, ju lutem. Sepse kjo është fjala e premtimit. Në atë kohë do të vi Sara, do të vi dhe Sara do të ketë një birë, dhe jo vetëm kaq, por edhe Rebeka mbeti shtatzan nga një njeri i vetëm, Isakun, atin ton, sepse para se t'i lindin fëmijët dhe para se të bëndin në një të mirë atë keqe, që të mbetej i pa tundur propozimi i Perëndis për të zgjedhur jo sipas veprave, por prej atij që thërret. Dhe kush është ai që thërret? Është Zoti, është Perëndia, është vetë Jezu Krishti ai që thërret. Është vetë Jezu Krishti ai që vendos, është vetë Jezu Krishti ai që e di se kë do të shpëtoj, kë do të thirr. Kujt do t'i jap hirin? Është ai. Dhe jo kush nga njerëzit, as kush nga ne nuk mund të vendosë këtë. Pra, qysh para se fëmijët, Jakobi edhe Isak, edhe Esau, të lindin, a i tha, si që është shkruar, i tha, asaj, më i madhi do të shërbej të voglit, si që është shkruar, e desha Jakobin dhe e urreva Esau. Para se të lindin fëmijët, ishin në bargun e nënës. Çfarë tha Zoti? E desha Jakobin dhe e urreva Esau. A e dëgjoni mirë këtë gjë? Nuk kishin dalë fare edhe nuk kishin shkelur këmba e tyre, s'kishte shkelur në tokë, në sipërfaqen e tokës. Nuk kishin shkruar as një germ në historinë e jetës së tyre, as për mirë, as për keq. Që njeriu të mendonte edhe të thoshte dhe të kishte të drejtë të thoshte, e po, njëri ka vepruar mirë, edhe Perëndia e ka pranuar edhe e ka dashur, dhe tjetri nuk ka vepruar mirë dhe për këtë arsye Perëndia nuk e ka pranuar dhe nuk e ka dashur. Kjo është logjika njerëzore. Kjo është vepra e cila na çon neve në konkurrencë edhe në krenarinë tonë, në arsyen tonë njerëzore, në logjikën e thjeshtë. Po bëra mirë, Zoti do të më dojë, dhe po bëra keq, Zoti nuk do të më dojë. Kjo është perspektiva njerëzore.
Kjo është një mashtrim. Kjo është një gënjeshtër e Satanit, është një gënjeshtër e ferrit. Dashuria e Perëndis nuk është bazuar mbi veprën tënde dhe mbi veprën time të dashur, vëllezër dhe motra. Nuk është kështu. Bibla nuk e thot këtë gjë. Po të ishte kështu, do të kishim ne arsye të forta, të fuqishme, të dilim njëri tjetrit përballë, edhe të kasafyteshim, edhe t'i thonin, unë kam bërë më shumë, unë jam më I shenjtë, unë jam më I madh, unë kam më shumë, unë di më shumë, unë jam më I mirë, mua më do Zoti më shumë, mua më pranon Zoti, ti ke më pak, ty jesh të pranon Zoti. Kjo luftë do të zhvillohej midis njerëzve. Zati nuk ka pak njerëz që zhvillojnë këtë luftë, por këta nuk I përkasin Jezus Krishtit. Është një tjetër dashuri e Zotit. Dhe dashuria e Zotit është në veprim, jo nga vepra njerëzore, që askush të mos mburret, por nga vepra që ka bërë vetë Zoti. Dhe cila është kjo vepër? Cila është kjo vepër? Kjo vepër është vepra e Jezu Krishtit në kryqin e Golgotës, që këtej bëron çdo gjë. Dhe këtë duhet ta di mirë çdo I krishter, e të mos hutohet edhe të kthehet tek ligji. Le të vazhdojmë. Çfarë të themi pra? Mos ka padrejtësi tek Perëndia? As pak. A I thot në fakt Mojsiut, do të ke mëshirë për atë që të ke mëshirë, dhe do të kem dëmshuri për atë që do të kem dëmshuri. Kjo është Perëndia. A I thot, unë do të kem mëshirë për atë që do të kem mëshirë, dhe unë do të kem dëmshuri për atë që do të kem. Edhe si mund dali kush nga ne, dhe tani ta akuzoj Perëndin dhe ti thot, por, si po thua ti, Po për këtë tjetrin, se s'pas ke ti hirë dhe mëshirë, kush është ai njeri që mund t'i kërkoj llogari I Perëndis? Kur nuk do të harroj momentin kur unë isha duke folur me një mikun tim dhe po I flisja se si është në të vërtetë Zoti, se si ai I shpëton njerëzit, se cili njeri e merr hirin e Perëndis, të pa merituar, jo ai që bën vepra, jo ai që ka ndenjur mirë, si pas mendimit njerëzor dhe perspektivës njerëzore, jo ai që është më I zgjuar, jo ai që s'ka bërë asnjë të keqe, si pas njerëzve, si pas teorisë njerëzore, por të gjithë ata njerëz që ndoshta janë mëkatar të mirë edhe kanë bërë mëkate të pamata, por ata vinë edhe përulen para Perëndis edhe I besojnë veprës së tij të kryqit, ata do të shpëtohen. Dhe me një herë, a ju hodhë për pjetë sigur ta kishtë pizkuar gjarëpëri, edhe tha, ky nuk është Zoti im, unë nuk e dua këtë Zotë, sepse është krejti pa drejtë, unë kam qëndruar gjithë jetën duke bërë mirë, edhe mos, nuk kam bërë asë një shkelje, asë një kurvëri, asë një vjedhje, edhe tani Zoti s'më shpëtoka mua, po shpëtoka kriminelet. Nuk e dua. Ja çfarë thot njeriu. Ja kush është mendja e njeriu. Sepse është I bazuar tek vepra e tij, tek mirësia e tij, tek mendja e tij, tek drejtësia e tij. Prandaj njerëzit vijnë deri në një far momenti edhe pastaj op ju bllokohet ekrani edhe ngatrohen. Prandaj jemi duke qëndruar edhe një herë për të parë jo çfarë di unë, jo çfarë them unë, po çfarë thot Zoti, po çfarë thot Ungjilli, edhe si është Ungjilli I Krishtit, edhe kush është Ungjilli I Krishtit. A është me të vërtet Ungjilli I Krishtit deri në një farë vendi për mua dhe për ty, për kishën e Zotit, për popullin e Perëndis, edhe pastaj nuk vepron më, dhe pastaj përgjegjësinë e kemi ne vetë, apo është I përjetshëm, apo është I palëvizshëm.
Le ta shikojmë. Le ta shikojmë dhe le të bindemi. Edhe si është drejtësia e Zotit në fakt. Edhe si janë mendimet e Zotit në fakt. A është e njëjta gjë? Mendimet e Zotit me mendimet e njeriut? Rrugët e Zotit me rrugët e njeriut? Veprimet e Zotit me veprimet e njeriut? A janë e njëjta gjë? Le ta shikojmë. Ungjilli I hirit të Jezu Krishtit deri tek momenti I shpëtimit është edhe këtu mbaron apo është më tej apo është deri në fund apo është I përjetshëm çka do të thotë I përjetshëm I përjetshëm do të thotë që është përgjithmonë apo jo është I qëndrueshëm përgjithmonë dhe pyetja tjetër Oferta e Jezu Krishtit për mua dhe për ty. Oferta që I paraqiti në kryqin e Golgotës. Vepra e ti madhore, hyjnore, e pa përsëritshme më. Është e plotë dhe përfundimtare? Apo jo? Apo Krishti tha, unë ju solla deri në gjysmën e rrugës, ju solla deri këtu, dhe pjesën tjetër tani, si të doni ju, unë, Po kthehem, nërsa ju bëni qëfar të doni, edhe si të doni. Po ja dolët, mirë. Po si ja dolët, ju e dini. Kështu? A ky është ungjilli I Jezus Krishtit? Le ta dëgjojmë, akoma fjalën e ti. Le të shkojmë tek libri I Hebrejve në kapitullin 10 në vargjet 14 deri në 17. Sepse me një ofertë të vetme, a I bëri të përsosur për gjithë një, ata që shenjë të rohen, kjo është vargu 14. Kjo nuk është në një ëndër që kam parë unë, apo në një nga ju, edhe po e themi ne këtu. Por kjo është fjala e Zotit. Edhe fjala e Zotit është e vërtetë. Edhe çfarë thotë, e dëgjuat, po e përsëris dhe njëherë. Sepse me një ofertë të vetme, ai bëri të përsosur për gjithnjë ata që shenjtërohen. Me një ofertë të vetme, me cilën ofertë? Me vdekjen dhe ringjalljen e tij në Jezus Krishti bëri të përsosur për gjithnjë të gjithë ata që I ka shpëtuar. Mua dhe ty. Kështu thot fjala e Zotit. Tani, ti dhe unë jemi detyruar që ta besojmë këtë, ose ndryshe do besosh diçka tjetër. Cila është diçka tjetër? S'ka një rrugë të mesme. Do besosh fjalën e djallit. Por Zoti thot që unë të kam bërë të përsosur për gjithnjë me ofertën time. Pra ti je I përsosur. Nuk e çfarë të shtosh më. As strategjës, sepse unë të kam bërë të përsosur, thot Krishti, në përmjet veprës time të kryqit, të kam bërë për gjithë një të përsosur. A mund të arrijë mendja njerëzore ta kuptoj këtë? Një mendje e vogël e njeriut nuk arrijë ta kuptoj plotësisht këtë. Edhe tani dalin disa njerëz thot, po ne si jemi të përsosur. Zoti thot, unë të shoh të përsosur, Unë të kam bërë të përsosur, unë të kam bërë të shenjtë për gjithë një, dhe tani dalin disa njerëz dhe thotë, jo, nuk është e vërtet. Jezus Krishti gënjen, ne nuk jemi të përsosur, ne nuk jemi të shenjtë, por që të bëhemi të përsosur, që të bëhemi të shenjtë, neve na duhet punojmë. Neve na duhet që të bëhem vepra. Edhe, Kush nuk I bindet kësaj teorie, botërisht, ata janë të gatshëm ta shpallin heretik, edhe ta shpallin antikrist, edhe ta shpallin profet të rrem. Ja ku kemi arritur, pse po qëndroj dhe pse po e them. Më vjen keq, shumë njerëz edhe nga kjo faqe ku ne
shpërndajnë fjalën e Zotit, ungjillin e hirit të Krishtit. Janë duke shkuar pas këtyre njerëzve. Janë duke bërë like, pëlqime, gjithherat, edhe janë duke I thënë amen, amen, amen. Edhe mua më vjen jashtëzakonisht keq, s'kam hallin e këtyre njerëzve. Nuk kam punë fare kush janë këto njerëz, as nuk dua t'ja di fare kush janë këto njerëz. Por ne kemi hirin e Zotit, edhe jo çdo frymë ne e pranojmë. Edhe jo çdo frymë që hedh poshtë ungjillin e hirit të Krishtit, edhe I bën shtesa, ne mund t'i themi amen. Edhe pastaj që kemi në rregull, edhe jemi në paqë, edhe pastaj jo. Absolutisht jo. Ne kemi frymën e shenjtë Perëndis për të parë dhe për të bërë dallimin. Por edhe fryma e shenjtë dëshmon, sepse mbasi pat thënë, kjo është beslidhja që unë do të bëj me ata pas atyre ditve, thot Perëndia. Unë do të shtije ligjet e mia në zemrat e tyre dhe do t'i shkruaj në mendjet e tyre, shton, dhe nuk do t'i kujtoj më mëkatet dhe pausit e tyre. Nuk do t'i kujtoj. Perëndia thot, nëse ke ardhur tek unë, nëse qëndron tek unë, nëse beson tek unë të kam bërë të përsosur, të shikoj të tillë, të shikoj të shenjtë, të kam pranuar dhe nuk do t'i kujtoj më mëkatet tua. Por predikimi I kësaj fryme është që jo, po nuk bëre vepra dhe po su paraqite me vepra për para Perëndis, do të gjykohesh edhe do të flakesh jashtë në errësira. Në liçenin e zjarrit. Këtë po na predikojnë hapur ditën për diell. Dhe vargu 23 thotë, le të mbajmë të patundur rrëfimin e shpresës sonë, sepse besnik është ai që na premtoi. Kush na ka premtuar neve? Njeriu apo Perëndia? Njeriu apo Jezu Krishti? Neve na ka premtuar, na ka dhënë premtimin e tij vet Perëndia, vet biri I Perëndis, shpëtimtari I kombeve, Zoti ynë. Jezus Krishti na ka premtuar. Çfarë na ka premtuar? Një gjë të vogël? Çfarë na ka premtuar? Na ka premtuar jetën e përjetshme. Na premtoi faljen e mëkateve, pastrimin plotësisht. Pranimin në tryezën e tij, në mbretërinë e tij, duke na dhënë një status special. Të gjithë atyre që e pranuan, duke na quajtur bi dhe bia, është e përfunduar kjo, ka mbaruar kjo, nuk është rrugës duke u përsosur, nuk është duke pritur Zoti, çfarë do bësh ti tani, edhe pastaj do shoh më vonë nëse do të jesh apo nuk do të jesh në mbretërinë time. Jo, nuk është kështu. Ka përfunduar. Ai tha, u krye. Kjo është vepra e kryqit, është e sigurt. Edhe prandaj vargu 23 I kapitullit 10 të librit Hebrejve thot, le ta mbajmë të patundur rrëfimin e kësaj shpresë pra, sepse besnik është ai që na premtoi neve. Ai është besnik. Si mund të dalë unë tani, edhe të them, po, është besnik ai, por, tani ka një gjë tjetër këtu. Ka një gjë tjetër këtu. Duhet t'i shtojmë disa gjëra kësaj pune. Duhet t'i shtojmë ca vepra ne këtu që të marrim ca merita. Ha? A e dini? Në një moment të veçantë, edhe apostulli Pjetër gaboi. Edhe ishte duke vepruar sipas ligjit. Ndryshe
kur ishte në prezencë me hebrejt dhe ndryshe kur ishte me jo hebrejt. Por Pali thot, unë e qortova hapur apostullin Pjetër. Edhe I thash, kjo që ti po bën, nuk është e vërtet dhe nuk është e drejt. Sepse Zoti është një lloj për të gjithë. Dhe Zoti është I hirshëm për këta dhe për ty dhe për mua, edhe për hebrejt, edhe për jo hebrejt. Dhe Pali, në çdo moment, apostulli Pal, predikoi ungjillin e hirit të Krishtit, ungjillin e përjetshëm të hirit të Jezu Krishtit. Për këtë arsye, Pali u persekutu, për këtë arsye, jo për ndonjë arsye tjetër. Sepse, rreth prerja kërkonte ligjin, rreth prerja e mishit, judejt kërkonin ligjin. Dhe e dini, disa të ashtu quajtur të zellshëm, në atë kohë, dolën, edhe thanë, ne jemi përbetuar me be, as do të hamë, as do të pimë, pa e vrar palin, pa e hequr qafet, ne nuk do tërhiqemi, dhe ata morën vendim që ta vrisnin palin. Lexoni veprat e apostujve kapitullin 23. Nuk po qëndroj, sepse s'kemi kohë ka gjatë, por, po ju them, në fund të predikimit, shkoni ke kapitullin 23, do të shikoni se si këto të zëllshëm, kërkonin, ta vrisnin palin dhe bën be, për ta bërë këtë gjë. Por Perëndia kishte një plan tjetër dhe nuk lejoi. Përdori nipin e palit edhe shmangu këtë lloj rreziku. Tani këto sot ju ngjajnë këtyre të zellshmeve. Këto janë të zellshmit e kohës së sotme, të cilët në dukje duken shumë të perëndishëm, edhe në çdo sekond përmendin emrin e Jezusit. Nuk marrë përsipër që ti gjykoj ata kush janë të vërtet apo janë të gënjeshët, nuk duhet futen fare në këtë gjë, nuk kam punë me këtë gjë, absolutisht nuk kam punë me këtë gjë, sepse Zoti është I gjallë, Zoti I di kush janë të tij, dhe ai tha se kush janë delet dhe kush janë dhijt, se kush janë cept dhe kush janë desht, e di unë, edhe do t'i ndaj unë kur t'vi koha, dhe kush është kashta, edhe kush është gruri, e di unë, nuk keni punë ju, unë nuk kam punë me këtë pikë, me këtë anë. Unë kam punë me këtë sulm që I bëhet ungjillit të Krishtit, me këtë doktrinë të rreme që ka dalë sot në sipërfaqe, edhe po gënjen shumë njerëz të cilët janë duke bredhur mas tyre, sepse ju duket bukur, sepse njerëzit kur vendosen në konkurencë me njëri tjetrin, kur ftohen që të bëjnë vepra, aty shfaqen talentin e vetë, edhe unë mund bëj më shumë se kjo tjetri, edhe unë kam merit, edhe kjo pastaj jep arsye për të krenuar. Por Zoti tha një gjë, nëse ka një arsye për të krenuar njeriu, e vetmja është që ne kemi Zot Jezus Krishtin, asgjë tjetër nuk vlen për të krenuar. Vepra më e madhe, vepra më e mirë që mund bëj njeriu për para Zotit është si një robë e palar. Qa është një robë e palar? Si është një robë e palar? Lahu në dush edhe vishe robën që ke bërë pis me djerës apo nuk e di me qëfar është bërë edhe vishe prap. Edhe mos e laj prap edhe shko bëj dush prap lahu edhe vishe prap edhe shiko qëfar është një robë e palar. Kështu, thot Zoti, janë veprat e njëriut për para meje. Kjo është e vërteta absolute, edhe nuk mund të ndryshohet nga qfar perspektive nga sjellin neve sot disa të zëllshëm. Por, ledvim tani, se deri tani kemi parë këtu ku pam. Por Bibla është e madhe, është bibliotekë pa fund.
librash. Nuk është një libër do si do. Tani vim tek libri I Jakobit. Opa, përplasemi, na duke sikur përplasemi mas një muri, sikur përplasim kokën mas një muri tani. Ku të shkojmë? Çfarë të bëjmë? Ja pra, çfarë thoka Jakobi? Besimi pa vepra është I vdekur. Pse po flet Jakobi kështu? Pse po flet? A është e vërtet vallë kjo? A është e vërtet apo po ngatrohemi tani? Çfarë është kjo? Plotësisht të vërtet. Jakobi ka plotësisht të vërtet. Edhe plotësisht të drejt. Kjo është, po si atëherë, çfarë është? Besimi pa vepra është I vdekur. Pra është thjesht një fjalë pa vlerë nëse besimi nuk shoqërohet me vepra. O, po pas kanë të drejtë atëherë këta që na e predikojnë këtë? Pas kanë të drejtë. Ja pra, çfarë folëm deri tani? Bie poshtë edhe ne vim këtu. Jo, jo. Nuk është kështu. Dëgjoni, do të përpiqem që ta leqisim pak, që ta zbardhim pak, që ta ndriçojmë pak arsyen, zemrën, mendjen, që të kuptojmë ku jemi, ku kemi arritur, çfarë po thuhet, pse është shkruar, çfarë është kjo? Pse? Ju lutem më ndiqni, ju lutem dëgjoni. Fjala e Zotit thot, si pas masës së besimit që unë ju dhash. Keni dëgjuar? Jo besimin që ne kemi marrë vetë, besimin që ne kemi vetë nga ana jonë. Nuk është kështu. Besimi është vepër hyjnore që ne kemi marrë falas nga hiri I pamerituar I Zotit. Edhe se cili nga ne o të dashur njerëz të Zotit, o njerëz të Jezus Krishtit, ti e ke marrë besimin dhurat nga Krishti, edhe ke besimin tënd personal të ka dhënë Zoti. Kjo është dhurat, nuk është merita jote. Edhe unë e kam marrë masën e besimit tim, pra se cilit e shdhën një masë e caktuar besimi. Ti ke masën tënde, unë kam timen, a i ka të vetën, a jo ka të vetën. Kështu thot Zoti, a i ka vepruar në këtë mënyrë, a i ka zjedhë të bëj kështu. Nuk e kërkoj unë logarin Zoti dhe askush tjetër. Tani, arrini ju të kuptoni se si mund të veproj një njeri pa besim? Pa besim vepron bota. Ose me besimet rreme veprojnë ata që kanë besimet rreme. Besimi në Jezus Krisht është besimi vërtet. Dhe, se cili ka masën e ti besimit, edhe masë e besimi që Zoti I ka dhënë, unë nuk mund të veproj më shumë se sa masa e besimit që kam. Unë do të veproj kaqë sa besim kam, ti do të veprosh në masën e besimit që ke, dhe nëse nuk e ke fare besimin, do të veprosh pa besim. Po pa besim, thot Biblia, nuk mund t'i pëlqesh Perëndis, nuk mund t'i jetosh. Ne jetojmë në përmjet besimit, thot Biblia, jo në përmjet veprave. Pra e shikoni që ne veprojmë si pas masës besimit që Perëndia na ka dhënë. Ky besim pra prodhon vepra domosdoshmërisht. Nëse dikush thot me fjalë, vetëm me gojë, po po, Zoti, Zoti. Edhe nuk ka asnjë vepër, do të thotë që se ka besimin, do të thotë që është I vdekur besimi tek ai. Ja pra që si është e vërteta, që ta kuptojmë ne këtë gjë. Pse e thot Zoti këtë? Po nuk po thotë që ju jeni thirrë që të bëni vepra. Ju pranoheni duke bërë vepra. Jo, nuk është kështu, ai nuk po thotë të. Ai thotë, ju do të jetoni dhe do të më pëlqeni mua në përmjet besimit. Dhe unë prandaj ju kam dhënë se cilit masën e besimit.
Dhe kjo mas besimi që un kam prodhon vepra në jetën time. Domosdoshmëri që prodhon vepra, më vjen në lëvizje ky besim mua, sepse është besim I gjallë. Kuptojni një gjë pra. Kush vjen tek Jezusi Krishti, bëhet si Jezusi Krishti. Si kemi ardhur tek Jezusi Krishti me vepra? Jo, kemi ardhur nëpërmjet besimit. Kush vjen tek Jezusi Krishti, ka frymën e Jezusi Krishtit. Kush vjen tek Jezusi Krishti, ka mendjen e Jezusi Krishtit, thot Bibla. Neve na është dhënë mendja e Krishtit. Kush vjen tek Jezusi Krishti, ka dëshminë e Jezusi Krishtit. Kush vjen tek Jezusi Krishti, ka të vërtetën e Jezusi Krishtit. Kush vjen tek Jezusi Krishti, ka marrë falas natyrën hyjnore të Perëndis. Nuk ka marrë ca gjëra, ka rregulluar ca gabime, ka marrë ca dhurata, ka marrë ca bekime, e të ti, jo, jo, absolutisht jo, por ka marrë natyrën hyjnore të Zotit. Zoti ka transmetuar natyrën e ti për brënda teje, dhe kjo automatikisht sjell veprat e perëndishme në jetën time dhe në jetën tënde. E kuptoni çfarë po thot Jakobi këtu? Që ne jemi bërë njerëz të Zotit tani, që ne jemi bërë njerëz të shenjtë tani, edhe kemi këto vepra tani, edhe nëse këto vepra nuk duken, ai po thot që besimi është I vdekur, është I gënjeshtër. Kaq, është shumë e thjeshtë kjo për të kuptuar. Edhe nuk mund të thuhet që është absolutisht gënjeshtër e ferrit të thuhet se, okej, u shpëtuam në përmjet hirit dhe në përmjet besimit, por tani na duhen se s'bën vepra, po nuk vepruam tani çfarë veprash ka një pastruse e krishter. Gjithë jetën ajo pastron atje ambientin dhe e bën me përkushtim këtë punë. Cili është nga ju që mund të dalë këtu dhe të më thotë mua që pikërisht kjo grua, kjo pastruse, do të vlerësohet nga Perëndia shumë herë më pak se sa apostulli, se sa mësuesi, se sa predikuesi, sepse kjo nuk ka ndonjë vepër. Çfarë vepër ka kjo? Kjo vetëm pastrim e bën. Edhe kjo s'është ndonjë vepër kush e di për para Perëndisë. Por ai që predikon, por ai që po jep shumë para diku e tjera, ai që e me rrall, ka vepra. Pse kjo është logjika me të vërtetë? A me të vërtetë ky është ungjilli I Jezusit? A me të vërtetë kështu I doje Jezus Krishti njerëzit mua dhe ty? Çfarë janë këto gjëra? Nga vijnë këto gjëra? Mund vinë nga çdo lloj drejtimi, por nuk vinë nga fjala e Zotit. Mund vinë nga do, por nuk vinë nga Bibla, nuk vinë nga Jezus Krishti, nuk është fryma e Jezus Krishtit e tillë. Nuk është. Mirë ne, nëse Perëndia do të na pranonte ne, e do të na shenjtronte ne, e do të na pëlqente ne në përmjet bërjes së veprave tona. Mirë ne. Ku do të shkonim? Ku do të ishim? Por ja që Perëndia nuk e ka zgjedhur këta, ka zgjedhur këtë tjetër. Unë besoj që po dëgjoni. Tani ku kemi arritur, është që gjërat të gjithë njerëz e zohë, unë po flasë për besimtarët real të Jezus Krishtit. Sepse më dëgjoni, ka një ndryshim midis krishterimit edhe të krishterëve të vërtet. Nuk janë e njëjta gjë. Krishterimi është opse, është koncept, ku përmlidhen shumë gjëra dhe njerëzit e dinë, oh, po u përmend krishterim, edhe ti je I krishterë. Jo. Aty ka brenda turli lloj rrymash, turli lloj idesh, turli lloj predikimesh. Është tjetër gjë kjo.
Por besimtari I vërtet I Jezus Krishtit ka ndryshim nga krishterimi si koncept. Duhet ta kuptojmë ne këtë, duhet ta dallojmë ne këtë. Dhe besimtari I vërtet, pra po them ku kemi arritur të gjithë ne, besimtarët e vërtet, real të Jezus Krishtit, të cilët fryma e shenjtë I ka prekur dhe banon brenda nesh, gjërat që bën Krishti I bëjmë edhe ne. Ja ku është vepra. Çfarë vepër tjetër do të ndi? Çfarë vepër tjetër predikon ti? Çfarë po thua? Unë besoj po dëgjone. Ne nuk jemi thirrë në mënyrë absolute për të bërë vepra të mira. Pati e shkëputje nuk e di pse, ne jemi thirrë për të qëndruar me Jezus Krishtin. Ne jemi thirrë për të qëndruar me Zotin. Ne jemi thirrë për të qenë si Zoti. Ne jemi thirrë për të qenë në praninë e ti tani edhe për gjithmonë. Dhe kjo ka ndryshuar jetët tona, mendjet tona, veprimtarinë tonë, sjelljen tonë, veprat tona. Kaq është shumë herë më e thjeshtë se sa duan ta bëjnë njerëzit. Njerëzit, Perëndia ka bërë shumë të thjeshtë, por njerëzit e kanë komplikuar dhe duan ta komplikojnë, duan ta ngatrojnë njeriu, duan ta fusin në përthekër. Por si thot fjala e Zotit, si tha apostulli Paul, nëse dikush sjell një ungjill tjetër tek ju përveç atij që unë ju predikova, ungjillit të përjetshëm dhe të hirit të Jezus Krishtit, I mallkuar qoftë, qoftë edhe një engjël që vjen nga qielli, I mallkuar qoftë, tha. Pra, kush do të pranojë një ungjill tjetër është I mallkuar. Është shkruar në Bibël të dashur vëllezër dhe motra, I mallkuar është ai që vepron nën liç, sepse I mallkuar është ai që varet në dru. Kush u varë në dru, për ty dhe për mua? Jezus Krishti. Sepse ai u bë mallkim, thot Bibla, që të marrë mallkimin që ishte mbi mua dhe mbi ty, mallkimi I ligjit, mallkimi I veprave. E tani, çfarë unë do të pranoj ta heq veprën e Krishtit, ta xhbëj, edhe ta marrë për vete meritën? Po meritën për këtë ka vetëm Krishti, nuk mund ja marrë kush. Nuk mundet. Dikush që thot se unë besoj, por nuk bën veprat e Zotit, ky besim është I gënjeshtër. Ky besim është I vdekur. Prandaj Jezusi tha, jo çdo njeri që thot Zot, Zot do të vike unë. Jo, jo çdo njeri. Jo çdo njeri. Pra, kuptoni këtë gjë. Kuptoni themelin e besimit të krishterë. Kuptoni raportin e veprave me besimin, besimit me veprat. Edhe pse shkruan Bibla kështu, pse shkruan Jakobi kështu. E nuk është që një mendje e ngurtë që nuk shikon më tepër se hunda e vet, e thot, po ja pra ku është shkruar dhe e bën çapraz shkrimin e shenjtë, don ta bëj Biblën të flasë si çdo ai. Por Bibla flet atë që flet, thot atë që thot, dhe jo atë që dua unë. Ata, ai, ajo, që marrin për si, për ta interpretojnë shkrimin e shenjt me arsyen e tyre njerëzore, unë po them se e kanë shumë gabim. Shkrimi I shenjt
interpreton shkrimin e shenjtë. Kaq. Kaq. Askush tjetër nuk ka të drejtë ta interpretoj shkrimin e shenjtë. Pa frymën e Zotit, shkrimi i shenjtë është hieroglife kinezëse. Askush nuk mund ta kuptoj edhe është i ngatruar. Edhe do ta quaj Biblën një libër, le të lexoj nga dhjata e vjetër luftrat e tjera do ta quaj ashtu siç e quajnë shumë musliman, një libër terrori. Por në fakt nuk është ashtu. Është një libër drejtësie, është një libër paqe. Është një libër besimi. Është një libër me fjalë perëndie. Me lajmin më fantastik që ka ardhur ndonjëherë e ka dëgjuar veshët e njeriu. Kjo është e vërteta. Edhe jo, ajo që po na thon e po na servirin. Edhe po nuk ram dakord ne, ne jemi mua dje më than që ti je i pushtuar nga demonët. Unë isha i pushtuar nga demonët sepse predikoj ungjillin e hirit Krishtit dhe nuk pranoj veprat të shtohen këtij ungjilli. Edhe ky problem ishte shumë i thellë me mua. Dhe ata do të lutheshin që unë të çlirohesha. Kuptoni ju se çfarë bëjnë këto të zellshëm apo jo? Ja çfarë sjell kjo frym. Nuk ndalet përpara asnjë gjëje. Kushdo qofsh ti, nëse kundërshton ata, ti je heretik. Ti je heretik. Ti je antikrist. Ti je profet i rrën. Sepse ata duan të thonë kështu. Prandaj më vjen shumë keq për këtë situatë. Zoti i di gjërat e veta, çfarë ka ndodhur, çfarë po ndodh, por thirrja ime, dëshira ime, lutja ime është për të qenë zgjuar. Është që ne të jemi të gatshëm, që ne t'i dallojmë frymrat e mashtrimit, që ne ta dallojmë vërtetën nga gënjeshtra. Ligji i veprave në beslidhjen e re të dashur vëllezër dhe motra ka rënë. Kush jeton në ligj është i mallkuar. Sepse ligji nuk mbaroi asnjë lloj pune, por futi një shpresë më të mirë me anë të së cilës i afrohemi Perëndis. Hebrejve 7 vargu 19 thot këtë. Dhe akoma tek Hebrejt 8:13. Duke thënë një beslidhje e re, ai e vjetroi të parën dhe ajo që vjetrohet dhe plaket është afër prishjes. Kjo është fjala e Zotit. Çfarë është kuptimi? Besim që nuk prodhon vepra nuk ka. Nuk ka, nëse do të dal e do të thot në njëri që unë kam besim, por ai bën veprat e botës, edhe nuk ka asnjë ndryshim në jetën e tij, apo në jetën e saj, edhe është i njëjtë si sot, edhe para 5 vjetësh është kështu, edhe mas 10 vjetësh është po kështu, ky besim është i vdekur, sepse nuk shifen asnjë vepër ndryshimi aty. As një vepër e perëndishme aty. Këtë po thot Jakobi. Këtë po thot fjala e Zotit. E nuk po thot, o burra ngrihuni në këmbë, merrni kazmat dhe lopatat, punoni, djersituni, derni gjak. Edhe djers. S'po bën thirrje për këto vepra, jo. Se, a e dini se çfarë bën izraelitët? Ju larguan Perëndis, e kërkuan drejtsinë sipas arsyes njerëzore, sipas drejtsisë njerëzore, nuk e kërkuan sipas drejtsisë Perëndis, pranaj dështuan. Ata bën vepra, dhe një nga
Më do të mërsh me ishte se ata flijuan. Në zjarë. Edhe për shajbon, ata thanë, ne për i flijojnë për Zotin. Kjo është vepër madhore. Po Zoti tha, kjo është neveri, tha Zoti. Kur nuk ju kam thonë që ta bëni këtë? Ku e keni gjetur? Ku e keni gjetur? Kam një pyetje tjetër për juve. Po nëse ti do të bësh vazhdimisht vepra, por do t'i bësh këto vepra pa besim, a do të mundesh vallë t'i pëlqesh Perëndis? Hiqe besimin, imagjinoje këtë situatë, edhe bëj vepra, çfarë do ti, çfarë duash ti, deri në dorëzimin e jetës tënde. Çfarë? A do t'i pëlqesh Perëndis? A do të pranohesh tek Perëndia nëpërmjet veprave? Absolutisht që jo. Absolutisht që jo. Nuk mund t'i pëlqesh Perëndis nëpërmjet bërjes së veprave. Ti nuk mund t'i shtosh Perëndis nëpërmjet veprave tuja, bërjes ose mos bërjes. As i shton, as i pakson, as një gjë. Hiqe nga mendja. Largoje nga mendja këtë gjë. Nuk është Zoti si e thot mendja e njerëzit. Zoti është ai që është. Edhe për ta zbuluar këtë gjë, ne kemi Biblën. Ne kemi frymën e shenjtë. Ne kemi marrëdhënie me Zotin. Edhe nuk na duhet asnjë teori tjetër që vjen nga çdo lloj drejtimi. Pranaj shumë njerëz sot vinë edhe krenohen, edhe tregojnë veprat. Edhe kritikojnë ty dhe mua. Edhe di si po thonë këto njerëz. Saktësisht Zoti është i gjallë, edhe ai ka dëgjuar, ka parë, edhe ai po dëgjon edhe tani. Dhe ata kanë thonë, kush je ti mërë? Kush je ti? Po më thuaj sa njerëz ke shpëtuar më? Unë kam shpëtuar 12.000 njerëz. Po ti, sa ke shpëtuar? A e kuptoni se çfarë thirrje bën vepra? Se çfarë kashilloku bën vepra? Se ku arrin vepra? Se çfarë tregon vepra? Se çfarë fryme është vepra përpara Perëndis? Kur merret e shkputur pa besimin? Jashtë çdo lloj konteksti? A e kuptoni jo? Të dëgjosh se njeriu pas ka fuqi që të shpëtoj njerëz. Edhe po të guxosh të thuash që nuk je ti, Zotni, o vllajdash, nuk je ti që i shpëton njerëzit. Ke punën keq. E ke punën shumë keq. E do të thon, bëj kujdes kur të flasësh me mua, sepse unë nuk jam filani dhe filani. Edhe mos ma trash zërin mua. Ja çfarë ndodh, kjo është e vërteta. Kjo është e vërteta. Unë besoj të dashur vëllezër dhe motra, se çdo i krishterë real duhet ta ketë të qartë se vepra më e madhe, vepra më e mirë, vepra më e përsosur, është ti besosh Jezus Krishtit pa kushte dhe ti dorëzosh gjithçka atij. Kjo është vepra më e madhe. Kjo është vepra më e madhe. Po ju e dini, lexojeni Ungjillin. Ishin të ngatruar njerëzit. Qysh në kohën e Jezusit. Dhe ata shkuan dhe i than, Zot, na trego, çfarë duhet bëjmë që të bëjmë vullnetin e Zotit. Nuk e dinte Jezusi, apo i shkau, kishte harruar që t'ju thot, që të bëni vullnetin e Zotit, duhet bëni gjithmonë vepra të mira. Jo. Nuk ju tha kështu. Por që të bëni vullnetin e Zotit, ai tha vetëm një gjë. Të bën të besoni në atë që Perëndia ka dërguar. Cilën dërgoi nga qielli Perëndia? Më të mirën që ai kishte. Birin e tij. Beso në Krishtin, dorëzoje plotësisht atij, pa kushte,
Kjo është vepra më e madhe. Kjo është e mjaftueshme. Ska një mangësi. Nuk do plotësime më. Nuk do restaurime. Nuk do suvatime më. Nuk do. Dhe kush do t'ja bëj, do t'jetë I mashtruar. Kjo është rruga ku fillon, vazhdon dhe përfundon. Nuk është deri në gjysmën e rrugës ungjilli I Krishtit. Që ka ungjill hiri deri në shpëtim, edhe pastaj është ungjill veprash. Jo. Po pse thot zbulesa? Po pse thot gjithanej fjala e Perëndit ju do të gjykoheni sipas veprave? Pse thot? Sepse këta na e marrin këto, edhe na I përplasin me forcë, mu për para suratit neve thonë, shikoje këta, shikoje, kam të drejtë unë. A thua që unë nuk e kam Biblën, vetëm ata e kanë dhe kam lexuar këta. Edhe unë se di, ata e din, nëse kemi Biblën, ata na e din neve këto.